afirmime për vetvlerësim, dashuri dhe pranim të vetes. Jam Kentiana dhe në përmjet këti kanali do të ndaj me ju video që kryojnë kushte për një cilësi jetë më të mirë u dheheshur nga zëmra jon. Në qofë se ju përqenjë videot e mija, mund të bëni like dhe për ju që jeni të rinë në shoqërinë tonë, mund të abonoheni dhe pres komentet dhe përjetimet tuaja. Para se të filloj, do të doja të flisja për vlerën e afirmimeve dhe se si ta përdorim fuqinë e tyre. Ato që i themi vetes tonë për ditë në mënyrë të ndërgjeshme apo të pandërgjeshme, bëhen dhe realiteti ynë. Ne jemi ato që mendojmë në bazë të bindjeve që kemi, kështu që tërheqim dhe ato që jemi. Duke përdorur afirmimet pozitive, do të thuesh mendime dhe bindje të vjetra që nuk të shërbejnë më. Afirmimet pozitive rrisin zgjedhjet tona, hapin rrugë të reja dhe zgjerojnë rezultate të mirëfillta që dëshirojmë. Gjithashtu, na ndihmojnë të zhvillojmë bindje të reja pozitive sipas vlerërave dhe cilësive tona. Vetvlerësimi përcakton të gjitha fushat e jetës tonë. Kur filloni të silleni me dashuri, pranim dhe dëmshuri, kur të kuptoni vlerën e vetes tuaj, atëherë çdo gjë do të ndryshojë në jetën tuaj. Tani, bashkë çdo afirmimi, unë do të lë pako për ty, kështu që ti të kesh mundësi ti përsëritësh akoma edhe njëherë nga brenda ose me zë të lartë, ashtu si ti ndihesh rehat. Dhe tani, le të fillojmë. Unë e vlerësoj jetën time. Jeta ime është e bukur dhe e çmuar. Unë shikoj bukurinë brenda dhe jashtë meje. Unë besoj në veten time. Besimi në jetën time është mënyrë jetese. Unë e dua veten time. Jeta ime është një dhuratë. Unë meritoj çdo gjë që do shpirti im. Unë marr vendim të besoj në veten time. Besimi në jetën time është zgjedhja ime. Unë kam fuqi të bëj ëndrat e mia realitet. Unë kam vendim. Unë kam fuqi. Unë kam liri. Me siguri mund të kaloj çdo gjë që s'më shërben më. Mendja ime është plot me mendime pozitive, dashurie, mirësie. E dua dhe e vlerësoj veten time çdo ditë edhe më shumë. Dashuria dhe vetëm dashuria krijon përvojat e jetës time. Unë e ndaj dashurinë lehtë edhe me njerëzit rreth meje. Unë jam në gjendje harmonie dhe paqeje brenda vetes. Unë e dua veten ashtu si që jam. Unë ndihem rehat në trupin tim.
Unë e pranoj veten. Unë e adhuroj personin që jam. Unë i pranoj bekimet në jetën time. Unë jam krenare për veten time. Unë kam guxim të krijoj realitetin tim. Unë jam kreative. Unë vazhdoj udhëtimin e mrekullueshëm të jetës time. Çdo përvojë më ndihmon të zhvillohem si njeri. Unë e pranoj veten time ashtu si që jam. Unë rritem nga vështirësit. Unë jam e fort. Unë e fal veten dhe të tjerët për gabimet e tyre. Unë jam në paqe me veten time. Unë i shikoj fuqitë e mia. Unë jam dashuria. Unë jam siguria. Unë jam pranimi. Unë jam sinqeriteti. Unë kam vetbesim. Mund të kaloj çdo vështirësi. Jeta ime ka kuptim dhe qëllim. Unë meritoj të jap dhe të marr dashuri. Unë jam dashuri pa kushte. Unë rrezatoj energji pozitive. Unë e respektoj veten time. Unë jam e lumtur dhe plot energji pozitive. Unë jam e bekuar. Unë jam e shëndetshme. Unë jam e bekuar. Unë jam e gëzuar kur ofroj të tjerëve. Unë jam e sigurt. Unë jam e lumtur kur punoj. Unë jam e bekuar. Unë jam e hapur për përvoja të reja. Unë jam krijuese e realitetit tim. Unë jam e lirë. Unë jam e bekuar. Unë e dua dhe e vlerësoj veten time. Jam mirënjohëse. Faleminderit. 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 Jam e bekuar.